Rinor Gashi nga Prishtina është student i Fakultetit Ekonomik, tregon vështirësitë që hasin gjatë ditës personat me aftësi të kufizuara. Për një person me aftësi të kufizuar, problemet kryesore në Kosovë janë mungesa qasjes në objekte publike dhe në rrugë. Shumica persona me aftësi të kufizuar, nëse do të kishin qasje adekuate për ta, nuk do të ishte nevojshme edhe ndihma e ndonjë asistenti tjetër. Objektivi im është që të vazhdoj përpara dhe të punoj dhe të studioj dhe të jem një kontribut i kësaj shoqërie në çfarëdo forme që unë mundem. Në ditën botërore të personave me aftësi të kufizuara, shoqata Hendikos ngriti shqetësimet e tyre dhe kërkoi nga qeveria e Kosovës zbatimin e ligjit për këtë kategori të qytetarëve. Shumëre kemi ngritur zërin duke u drejtuar qartazi hartuazve të politikave lidhur me kërkesat dhe nevojat e personave me aftësi të kufizuara, mirë po këtë kërkesa nuk janë marrë parasysh gjithmonë. Thirrje për institucionet që të merren më shumë me personat me aftësi të kufizuara, bëri edhe kryetari i shoqatës së të verbërve Bujar Kadriu. Shpresoj që institucionet e vendit të marrin më seriozisht situatën e personave me aftësi të kufizuara dhe të reflektojnë pozitivisht në zbatueshmërinë e ligjeve ekzistuese. Zyra e Bashkimit Evropian konsideron se zbatimi i ligjit për persona me aftësi të kufizuara lë për të dëshiruar. Zbatimi i legjislacionit dhe i këtyre masave nga autoritetet e Kosovës është ende i dobët. Dhe për pasoj, personat me aftësi të kufizuar vazhdojnë të mos kenë qasje të barabart në arsim. Në këtë tryezë diskutimi u vu në dukje se vetëm 11% e fëmijëve me aftësi të kufizuara janë të përfshira në shkollim.